Pas raportit të organizatës botërore të shëndesis dhe mative të kryera nga eksperti Besnik Barre, rjeti mediatik Gjerman Doj Shevele, ka publikuar një material që të regon të dhëna të tjera tronditse për ndotje në aerit në Shqipëri. Si pas artikullit, ullëzimet e u bëshës, thonë se përqëndrimet mesatare vjetore të PM2.5 nuk duhet të kalojnë 5 mikrogram për metër kub, por në realitetin e tiranës, shpesher kalojnë edhe 10 fishin e normës e lejuar. Këtë fakt e ka pranuar edhe Agencia Komtare Mjedisit por duke thënë se në Tiran ka vetëm të i kalim të grimësave pë më dhjetë të njohur ndryshe si grimësat me diameter 10 mikron. Tek sa shprejnë se normat e dioksidit të azotit janë brenda normës, por tek sa instituciones shqiptare relativizojnë ndotjen, Agencia Europjane Mjedisit kanë ngritur alarmin duke të reguar se Shqipëria ka shkallën më të lartë të vdek shmëris për shkaktën ndotjes. Shqipëria ka shkallën më të lartë të vdekjeve në rajon për 100.000 banor, si pasoj e ekspozimit në ozonit që kryot nga kombinimi i gazrave të dëmshëm që emetojnë metojnë automjetën nga mos e plot e karburantit apo cilësia e dobet e ti. Në periudën 2017-2021, në Shqipëri kanë humbër jetën 5.410 persona, si pasoj e ekspozimit a gjatë, ndaj grimcave për më 2.5 mikron e dioksidit azotit dhe ekspozimi a fat shkurtë në Gjithashtu, Agencia Europjane e Mjedisit zbardhe dhe një tjetër problem, ku si pasaj, autoritetet shqiptare nuk raportojnë në mënyrë periodike për ndotjen. Fatkesisht, Shqipëria nuk ka raportuar të dhona në bicilsin e aerit që nga vitit 2019, ku na janë raportuar matjet vetëm nga stacioni i monitorimit të pm 2.5 mikron. Për ndotësit e tjetër të aerit, ne nuk disponojmë të dhona të pakten që nga vitit 2017. Dojtë që vele ka tentuar të marë informacion dhe të dhëna zyrtare nga bashkje e tiranës, e cila sot rezulton një prej qyteteve më të ndotur në Europë, por institucion drejtuar nga Erion Veliaj nuk është përgjishur në lidhje me shkajqet e ndotjes dhe masat për të minimizuar këtë problem.